materiale të rralla nga shtypi i kohës që i bënë një hon krimit të shtetit shqiptar dhe 103 prej telegramve të qeverisë Ismail Qemalit janë ekspozuar në Vlorë, në Muzeun Historik dhe në atë të Pavarësisë. Materialet ekspozohen për herë të parë për qytetarët. Një retrospektiv të ultimit të Ismail Qemalit për kancelarit e Europës, një retrospektiv të ardhjes edhe mbritjes së tij në Vlorë dhe formimit të qeverisë shqiptare mbas disa mbledhjeve të realizuara të jehonës që ka patur në shtypin e kohës. Gjithashtu edhe në kuadrin e datës 29 ne kemi pasur një retrospektiv të luftës që ka zhvilluar populli shqiptar, popullsia e Vlorës për çlirimin e Adheut, jo vetëm të Vlorës, por edhe gjithë Shqipërisë. Një ekspozitë me materiale dhe dokumenta nga shtypi i kohës janë bërë publike në Muzeun Historik të Vlorës ditën e 103 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Qëllimi është njohja me peripecitë e kaluara për të arritur deri tek bërja fakt e shtetit shqiptar. Tu pasionohen për pjesën e patriotëve shqiptar, për pavarësinë kombëtare, e përgatitjet e punimit në Komunitetin e Vlorës, shpallja e pavarësisë, veprimtaria politike, ekonomike dhe ushtarake që rrisë për poshën e Vlorës, vështirësit që i sonë asaj forësat destruktive të vendit, fuqit e mëdhave shumërisë fqinë që kërkonin të ndërynë në punët e shtetit shqiptar. Në 103 vjetorin e shtetit, në Muzeun e Pavarësisë në Vlorë, janë bërë publike për herë të parë 103 nga 399 telegramët e qeverisë së Ismail Qemalit në atë kohë.